Na ndajnë vetëm pak dit nga fund viti, nata e ndërimit e viteve do të kalot në shtëpi apo jashtë me shëqërin dhe në për restorante? Kjo është pyetja që shtrohet vazhdimisht dhe le të shohim se si janë alternativat dhe zgjedhjet e qytetarëve Shkodran. Të moshuarit janë ata të cilët nuk i ndanë traditës, pak për shkak të moshës e pak të kushtëzuar nga mundësit financiare, darkën e ndërimit të viteve do festojnë në familje. Me familjen ta. Për gjithësi, po manena qifti, djali me gjithë njuse, dalin manena mas dëmveq, shetisin, pinë në gjatë zetë atë, në vend zetë, në i sën tjetër, edhe vinë shpi. Pa i që ka në restorant, pa që s'ka në shpi. Me nipat, me mesat, me dhonrën të bashkë. Më të rinë, e veçanërisht emigrante që kanë zgjedhur vendlindjen për të festuar, duket se do të jenë ata që do të mbushin sheshët apo lokalet në darkën e 31 dhjetorit. Jo është. Jo është? Në shoqëni? Në shoqëni, normalisht. Keni rezervu, apo do të shkoni pa plan, apo si kushtë? Jo, e kena të rezervu me. Jo është. Po. Nuk i njërë nga? Po, për Gjermaniet. Njërë me kalu festat e fundit? Po. Si duke Shkodra këtë fundit? Masë pët. Masë do bo ma najna, me ortë najna. Kuaj se e këtyre në tradit, darka për pjesë më të madhe të tyre është në shtëpi, ndërko që pas mesnatës bashkohen për festuar jashtë. Këtë herë, Bashkia Shkodër ka menduar edhe për ndërimin e viteve, ku muzika live nuk do të mungojë në shesh, deri në orët e para të mëngjesit.